Komisioni I përkohshëm për ndjekje të prezantimit medial nuk ka arritur konsenzus për zgjedhjen e anëtarit të Pestë, siç shkumtoi Agjencia për Shërbime Mediale Audio dhe Audiovizuale Republikës së Maqedonisë. Në takimin e sotëm, Komisioni I përkohshëm për ndjekje të prezantimit medial nuk arriti konsenzus për zgjedhjen e anëtarit të Pestë. Një nga kandidatet për këtë komision është edhe Petri Caracini, I cili thot për televizionin Koha se I plotëson kushtet për të qenë anëtar I Pestë. Unë nuk mund t'i dija arysyet se përse katër anëtarët nuk kanë arritur deri te një konsenzus, po është e qartë se vështira rrihet marrëveshje mes dy palëve, do të thotë mes pozitës dhe opozitës. Unë vetë kam kandiduar për të realizuar kredon time profesionale. Kam eksperiencë edhe ndërkombëtare dhe të vendit në monitorimin e mediave. Jam një prej ekspertëve të rallë në këtë fushë në Maqedoni dhe mendoja se mund të jap kontribut, sidomos në këtë trup që do të merret me monitorimin e mediave. Ndërkaq që lidhja socialdemokrate e Maqedonisë nga ad hoc trupi për ndjekje të medjave për zgjedhje kërkoi që ta zgjedhin anëtarin e Pestë, që të mund të fillojë të funksionojë. Nga partia ashtu siç potencoi në kumtesën e sotme nuk largon nga qëndrimi se anëtari I Pestë duhet të jetë ekspert nga sfera mediale, I njohur dhe respektuar në profesionin e gazetarisë, si garanci se në mënyrë të pavarur dhe liberale do të veprojë sipas ingerencave ligjore të këtij trupi. Nga lidhja socialdemokrate e Maqedonisë konsiderojnë se VMRO dëpëmëneja nuk dëshiron media të lira. Në mënyrë objektive, qytetarët e informuar dhe zgjedhjen e të cilat qytetarët lirshëm do të japim votën e tyre. Si pas partis, obstruksionet që I ka bërë VMRO dëpëmëneja janë dëshmi se friksojnë nga zgjedhjet të drejta dhe demokratike. Në ndërko, parti shqiptare nuk propozuan antar në këtë komision, kurse shoqata e gazetarve bëri apel që të mos ketë kandidat shqiptar në këtë komision.